Allahu shpëlbej të holës, se kjo është temë delikate shumë, edhe kjo vënja dorë mbi femrën, vënja dorë mbi grunë, nuk është në moralin tonë si musliman. Nuk është në moralin një muslimani, gjë tjilë. Pse duhet shkoj punë në deri aty? Ne jemi martu me një njëri si puna jonë, dhe duhet merë një veshtë. Kërë kërë e Zoti grunë, e kërë nga brinja e burit, që komunikojnë me njënë tjetën dhe të merën vesh me njënë tjetën. Se kryojnë nga koma, as nga koka. As nga koma që mos të shkeli me komë, dhe as nga koka që të jipin kokë. Po që të jetojnë si partner bashkë, të bëjnë jetën bashkë, në knajsi të Allahu. Për këta arsye, nuk është logjikshme, nuk është normale, pas të në këtë kohë që jetojnë ne, të bojnë pyetje tilla, nuk është normale, vëllai, për Zotin. Kjo gru që ti ke për gru, është amanet i Zotit në radhë parë. Është bije dikujt, është motër e dikujt, është nonë e fëmijëve të tuaj. Nëse ti ke fëmijë, çfarë po rrit ti? A e kupton ti që nëse fëmia shef babën, që hyn grushta nonës dhe shqet, ma çfarë je duke rrit ti, çfarë djali je duke rrit, çfarë gocë je duke rrit? E dinë ti që kjo gocë do t'i urrejë meshkujt deri në ditë kiametit? Në këtë babë që ka pa? A kupton të çfarë bishe e duke rrit këtë çunin ti apo jo? Që mund të kthehet në ty në armik, mund të fillojë armiqësia mes teje dhe atij se nonën, nona dhim se sidoron, fëmia mund ndroi deri 10, 11, 12, pa po 14, 15 për të hyrë ndaj aty ai mos. Se sidoron gjatë fëmia në nonë. Edhe kthehet shtëpia në arenë betejë. Kështu që ne duhet të jemi këshillues, ne duhet të jemi orientues, ne duhet të jemi të qetë, ne duhet të jemi të qartë. Orë ne duhet kërkojmë sebepi një qa po nëllë dhe pse. Se nga njëherë mund të jemi ne burrat ata cilët përbojmë i sebep. Nuk ja japim hakun, vim me vones, nuk i përkushtojmë ashtu si që duhet. E ku digjohën e tjere tjere dhe pas taj du me bane si zotni, si burrat mirë. Po e përse nuk shkojnë gjitha. Kur t'ja jep hakun gjitha, nuk shkojnë puna dheri aty. Nëna besimtarve tha për pejgamberin a.s. Dora e pejgamberit sallallahu alajhi nuk ka godit as gru dhe as fmi dhe as njeri përveç se në luft. Që ma është në jeti që vendurën dorë në bifemë? Kësilloje, pas me një vesh dhe i kufje, ka kufje, hanë të fonë që unë e dhe. Habib, nuk do të me që punën dhe e aty. Ta themun, a do përgjigje për meje? A e të më pytë mu? Të rihiqu me të utat dhe me të butat. Ne bjerë hatë. Të e Allah o të shpërblet. Selam aleikum. Thuj nusës, Allah o të shpërblet. Selam aleikum.